Një person që po përpiqet t'i vendoste flakën një sinagoge në veri të Francës, u zhvillua nga policia para ditën e së premtes. Lajmin e konfirmoi ministri i Brendshëm Gérald Darmanin, i cili ka saktësuar se oficeri në lokalitetin Wen ju përgjigjen raportimit të një tymi që dilte nga sinagoga. Personi kanë shtuar gjithashtu burimet policore, ishte i pajisur me një thikë dhe një lev hekuri dhe ju afrua gjendve për t'i sulmuar, duke i detyruar ata të hapnin zjarr. Ai ndroi jetën në vendin e ngjarjes. Policia në Rouen neutralizoi një individ të armatosur që kishte ndërmend të vinte zjarrin sinagogës së qytetit, deklaroi më tej ministri Darmanin në profilin e tij në rrjetin social X. Sipas mediave franceze, agentët qelluan 5 herë përpara se agresori të binte në tokë i pajet. Për shkak të ofensivës izraelite në Gaza dhe rritjes së tensioneve në Lindjen e Mesme, Franca ka rritur në maksimum nivelin e alarmit nga sulmet terroriste. Aktet antisemite janë shtuar në vend ku jetojnë komunitetet më të mëdha hebraike dhe muslimane në Europën perëndimore. Rouen është rënditur nga aktet e dhunës në ditët e fundit. Të martën, personat e armatosur sulmuan një furgon policie që po transportonte një të dënuar, duke vrarë dy oficerë.